Kryeministri i vendit Edi Rama ka zhvilluar ditën e sot me takimin në Ministerialin Digital të Ballkanit Perëndimor, e cila u zhvillua në Tiranë si event përmbylljes së samitit të tretë digital. Kreu i qeverisë është shprehur se tani në epokën e digitalizimit qytetarët marrin shërbime duke kursyer para, por edhe kohën e tyre. Në Ministerialin Digital të Ballkanit Perëndimor, i cili u mbajt në Tiranë, Kryeministri Edi Rama vuri theksin se Shqipëria është një ndër vendet që ka arritur që pjesën më të madhe të shërbimeve të ketë online, duke kursyer kohë dhe para. Si model, Rama vuri theksin te e-Albania, ku tha se nëpërmjet këtij portali janë mbi 700 shërbime online, nga të cilat përfitojnë 1.35 milion qytetar. Jam shumë krenar të them juve të gjithëve që Shqipëria ka investuar shumë e me një intensitet të madh. To move to another era. Për të ka përcyer në një epokë tjetër sa u takon shërbimeve në internet për qytetarët gjatë viteve të fundit. Deri në fund të këtij viti, 95% të shërbimeve të shtetit apo institucioneve shtetërore shqiptare do të jenë online dhe do të jenë pa tarifë, pra falas. Çdo qytetar mund t'i përftojë këto shërbime duke kursyer kaq shumë kohë, kaq shumë vonesa shqetësuese, e po kështu edhe një sasi të konsiderueshme parash që deri më tani është shpenzuar pikërisht për të marrë e për të përftuar këto shërbime. Nuk guxoj ta imagjinoj se çfarë do të mund të kishim bërë nëse pandemia do të na kishte goditur në një kohë tjetër, pa asnjë mundësi për t'u dhënë qytetarëve një qasje të drejtë për drejtë online përmes platformës son i Albania, e cila u ka shpërbyer miliona e miliona herë, sidomos gjatë karantinës përgjithshme, kur njerëzve u duheshin autorizime e leje të gjitha llojeve për të vazhduar jetën e përditshme. Në kuadër të kësaj deklarate, i shprehu kënaqësinë që Shengeni Ballkanik ka marrë dakordsinë e shumë shteteve. Ndalur këtu, një ndër objektivat kryesor të këtij Shengeni, Rama tha se është heqja e tarifave roaming. Progresive tarifave roaming duhet të jetë gjithashtu pjesë e objektivit tonë dhe diçka drejt së cilës duhet punojmë të gjithë ditë pas dite. Ajo çfarë ka ndodhur me ndryshimin progresiv të tarifave të roamingut dhe rregullimin e harmonizuar të tregjeve të telefonisë celulare për roamingun është një zbulim që na tregon se sa shumë ne mundemi e duhet të bëjmë.